Deputetja e Partisë së Lirisë, Monika Kryemadhi, ka reaguar pas deklaratave të Ilir Metës. Ajo thotë se ky nuk është një moment që partia të shfokusohet nga çështja e inceneratorëve. Denoncimi me fakte, prova dhe firmë konkrete kundër bandës në qeveri dhe bashki. Këto janë tema kryesore që duhet të udhëheqin aksionin opozitar. Gjithashtu, unë besoj se shqiptarët presin nga opozita ide, vizion dhe propozime konkrete që ngjallin shpresë dhe besim për popullin shqiptar. Filmat e vjetër me të njëjtin përfundim janë pa interes për shumicën e shqiptarëve, thot Kryemadhi. Si pas saj, protagonizmi Bosch është shërbimi më i mirë që mund t'i bëhet Edi Ramës dhe Erjon Veliajt.